Sie. Mirje. Mirje. Mir, jo. Bukur. Na trego si e nis kë veturën me patate atë nisi? Jo, veturën nuk e nis me patate. A jo? Është eksperimenti që e kemi parë në YouTube një kod gjatë, që është për hapër mjaftëshëm, si mbushët telefoni me anë të ujit, patates edhe kripës. Është njëri prej eksperimenteve që e ka bënë është pak të njohur Adonisin për audiencën. Po ne kemi qenë mjaft kurioztar me ditë se kush është Adonisi dhe kemi dëgju që ai ka edhe performanca tjera dhe eksperimenton edhe me gjëra tjera. Eksperimenti radhës dhe mjaft interesant ka qenë ai i cili e nis veturën me anë të telefoni celular, që vetëm i dërgën një SMS, apo ja cingron, që thonë. Ja. Jo, bën zile njëherë, edhe pas 10 sekunda, ndoshta heq më shumë, automatikisht Satana. Vetura dizet, po. O, apo ndalje të këndër ta. Po, është një për eksperimenteve të para që kemi të regu, a eksperimenton edhe me gjëra tjera, është nga Gjorgjeviku i Klinës, zhjën të cekënt, nga një fshat i Klinës, por a i me shokët e ti kanë qenë gjithmonë kërështarë qysh për shkollës fillore me ato që a i kanë mësu në lëndën e fizikës e këto, me i praktiku edhe me nëzirë diçka të re, po mjaftë interesante, kështu që mundemi me pa edhe në storje. Nuk kishim dëgjuar për të më parë. Para disa muajsh, kjo video u publikua në YouTube dhe u përhap mjaft shumë. A e keni paramenduar ndonjëherë se mund ta mbushni celularin tuaj me anë të ujit, patates, kripës dhe telave të rrymës? Këtë bëri të mundur ky djalë është i ri, pasionant i teknologjisë, zbulimeve dhe eksperimenteve. Po ju prezantojmë Adonis Berishën nga Gjorgjeviku i Klinës. E kemi parë vetëm një eksperiment të tij, por ai di të bëj edhe më shumë. Kishte insistuar shumë që makinën ta bëjë të ndizet vetë, me disa lidhje në motorin e veturës, ja doli edhe kësaj. Tani pja dërgojmë një SMS makinës, me fjallën ndizu. Dhe pas pak sekundat të aktivizohet. Tani për të ndalur makinën duhet të dërgojmë një SMS përsëri me fjalën fiku, i cili pas pak sekunda do të fiket. I gjithë ky rezultat filloi nga pasioni i tij për inxhinierinë elektrike, drejtim që e zgjodhi edhe për studime. Po këta në shkollën fillore më ka hinë që me thonë në gjak jo, për rrimë elektrike, ishe interesu me mësu për energjinë e gjithë shka qëto. Tani fillova shkollën e mesme dhe shkova instalime elektrike. Dhe tani jam në vitin e parë në Fakultetin Inxhinierisë Elektrike dhe Kompjuterike. Me këtë sistem me dhe makinë me një SMS kom pasan ndër prej klasës dhe edikun, por mas pari me ka shku ideja me bo një dritë në dhullë, pasi të dërgoj një SMS dhe ajo të ndizët. Dhe ku të dërgoj me fjallën fiko, ajo të ndalët. Nga shkolla mes me mësove të lidhe automatikën, dhe atë projekt që bëna me dritë, nga një SMS që të dhezët e drita, dhe atë me bëna e kombinova dhe me makinë dhe arrejtët e bëjnë të rrita qëllimit të dhej. Por, kjo eksperiment nuk u realizua brenda ditës. A ti ju është dashur shumë kohë dhe përkushtem. Koha për projekte janë shumë e dëmëzdoshme. Për këtë projekt, dikun mi ka marrë 6 muaj, ka 2-3 orë në ditë. Dhe për projekte tjera duhet gjithmonë kohë dhe duke lexuar shto.
Pjesët më të madhe të kohës e kalon në zbulimin e gjërave të reja në bashkëpunim me miqtë e tij. Nëse ju shpenzohet bateria e telefonit dhe nuk keni se si ta mbushni në ambient të hapur, ai ka menduar edhe për këtë. Kjo është një pajisje solare, e cilën e kam punuar vetë. Këtë mund ta përdorim shumë kur shkojmë për shëtitje, për shembull në për piknike dhe mund ta mbushim celularin. Këto janë dy panela solare. Këtu është një pondicionometër i cili rregullon tensionin. Dhe këtu e kemi një USB e cila mund të përshtatet me çfarëdo telefoni. Këtu e kemi telefonin Nokia. Ajo që ka ju nevojitet për realizimin e kësaj është vetëm koha me diell dhe këto lidhje të thjeshta. E thellimi në këto eksperimente i shëndroi ata edhe në IT. Kjo pajisje u amundsoi lidhje në çdo valë të internetit që ka fshati. Kjo është një pajisje e rrjetit e cila përdoret për wireless. Kjo është ndërtuar me anë të disa kabla koaksiale dhe gypave të bokrit. Kjo është pikur është prerë se cila pikë dhe është lidhur me formën plus minus. Të cilat këtë ndërprerje gjujnë rrezet e internetit. Kjo ka fuqi të gjuaj ose të marrë rrezet e internetit deri në 2 kilometra. Kjo zakonisht mund të përdoret në pika shpërndarëse të internetit dhe të dërgohet mbi kulm dhe dikon prafërsisht deri në 2 kilometra mund të marrë rrezet e gjujit. Me këto 3 eksperimente nuk mbaron puna e tyre. Adonisi me shok pretendojnë që të vazhdojnë zbulimin e gjërave edhe më të mëdha në të ardhmen. Regull, faleminderit Landra, shumë interesant në fakt. Këto tre eksperimente janë vetëm fillimi i tyre. Këta po më i kanë me të rrotullu shtetin, a? Do shtë antarë më edhe pse ju duhet mjaft kohë për me realizu vetëm njërë prej tyre. Vetëm për veturi është dashur 6 muaj. Do shtë është një periud mjaft të gjatë dhe risa të mësojnë atë forën. Veç pak ta që e një mesaj në talju, se së më dojnë. Faleminderit Landra. Ftojmë në studio pra mysafirët tanë që janë Geta Mulliqi dhe Esat Feza nga 9/11.